Nga Irama me projekt, me program. Ma firmos pak ta mbaj kujtim, ta mbaj kujtim të Dajrën nga kjo emision. Dajrën, ta ja pun tani më. Ma firmos këtu. Po ti me Stereolaps me vete këtu. Vjen në... Po, unë Stereolapsit kam gjithmonë, se vizatë këtu, bleni fizikë këtu. Jo, më ti do ta bëj me dedikim unë. Jo, firmos, më firmos më vër firmë. Jo, do ta dedikoj si që the vetes. Ky është vizatim. Se i the vetes në Vlorë, fal në Shkodër, kryekalin e Shqipërisë, po më duket ngatrove një. Do ma firmosësh. Firmosë pra. Tu, Blendi Fevziu, 11 majse. Për kryekalin? Do e mbaj kujtim, valla, çka kryekali, vëre këtu. Misioni opinion. Vër më firmën. Tu. Ora ke për tiktë se kam bërë unë. Unë tash tipun. Po ti më pyet si mund të të bëj unë ty? Jo, për firmën kujtim. Të ta bëj unë ty si çfarë? Do ta vësh mbrapa, hajde vëre. Të ta vësh mbrapa. Vëre kujtim këtu, Blendi Fevziu, hajde. Për më së zhurata jote. Ja, 1 minutë, 1 minutë. Është zhurata jote, Darja. Por unë e shkruajta eksakt. Urdhro. Tani, me Dajre, do ta kthesh, unë e kuptoj që ju pretendoni që nuk keni konkurent, jeni mirë, të tjerët janë, po edhe me këtë, kjo edhe një lloj karagjozliku është ky. Ma ve Dajre vetë. Po, a ka program? A ka program? A ka partia jote, kryeministri i Shqipërisë, për çfarë është? E di si po sillen ju me shqiptarët? Ta them tani me që ndoshta se kuptoni. Të lutem, më nxirr pak materialin numër. Po pse u, po pse? Jo, më jo po e kam fik. Po tani 19-a. Më keftuar. 19-a. Më keftuar mua. Ja, 19-a.